je priti bora zemani. Në ditën e tyre të shenjtë, Donaldi bën veprimin e papritur, por romantik. Tre vite më parë, Donaldi lidhi dashurinë e tij me moderatoren Bora Zemani. Edhe ditën e djeshme, aktori ka vendosur të bëjë një gest shumë të veçantë nga shtëpia e famshme. Ai vendosi që brenda një kutie me ëmbël sira, varsen e tij e vendosi brenda dhe e hodhi përtej murit. Donaldi tha se shpresonte që ditën e nesërme, pra sot, Bora do ta gjente këtë pako gjatë ardhjes së saj në ambientet e institucionit.